Sot jam e mërzitur. Dikur ishe lumtur. Se herë që të shikoj aty, ti hapshe kraci shqiponja dhe më përqafojshe, më thëshe princesha e nënës bjenjme Rita. E unë plëtureja si shqiponja në përqiell nga ledhatimet e tua. Durt e tua të buta, kur më prekshin mua, gjdo plak, gjdo dhembje, më shëreshin. Fjala dhe goja jote ishin mjalt për mua, më ambëlseshin jetën. Ti nën që më rrite me shumë halë e derde. Ti nën që as buk nuk hangre par dhe dhumë në sofër. Ti nën që natën unë ngrishe dhe më shikojshe mos jam zbuluar. E thëshe po më ftofet princesha. Sot mora edhe këtë lajmë të hidhur. Ti vdiqe me naime, po mua më lëndove. Edhe pse di që ke pas një smundje të rëndë, e cila quhet kancer. Ti mua më lave të vetmuar, vetë shkove, por zemra met e ndarë në 2 pjesë. Më nëna ime, më humbi emri. Nuk kam kujtja qaj halin. Nuk kam më as kujt i tham nën. Fjala më e mire, më ambël se fjala nën nuk ka asgjë në botë. Por tash edhe kje fjallë më mungon. Në qovë se nuk e përmeni emrin fjallë me zën, dije se me zemër të thras ku je nëna ime. Sidomos tash po në afrohet edhe muaj shenjt i Ramazanit. Do të qaj me lot, do të kujtoj me mall, se di se kur ishe në këtë botë, unë grishmi së bashku, ulshim si kur në nebi dhe bënim iftar, bënim shifir. E tash sofra do t'jetë e bushadisur. Unë do të ha buk me lot në sy. Se herë që do të shikoj vendin ku je ullur ti, mua do të më shpërthen loti nga syri. Do të thamë nëna ime, si kur të ishe edhe ti, të kishmi ngranë bashkë. Të dishta, të dua dhe do të dua. Plak që nuk shërohet, ti nën je për mua. Lotët që më dalin nga syri, këten lotët e vajt. Ndoshta dikush thot po bjen shi, por jo, këta janë lot e mi. Kështu qanë Rita për nënën. Nën, të lutem, në qofse ndonjëherë të kam lënduar, apo të kam randuar, të lutem më bën halal, se kam qenë e re dhe se kam kuptuar. Nuk mund ati di të gjitha gjërat e jetës, ndoshta ti je mundu të më këshillosh, të mësosh çdo gjë mas mirti, por une ndoshta ndonjëherë të kam lënduar. Të lutem, këto lot që po e derdhi për ty, inshallah janë lot që bëhen dritë xheneti të ti nëna ime. Sot e kuptoj si qenë ka me mbet pa nën. Me mbet pa nën qenë ka si kur zogu pa krah që së më fluturon. Edhe une sot jam ashtu. E mërzitur, e lodhur, e rëskëpitur. Por zemra e ndarë në dysh.
ti e morë gjysëm e zemrës ime. E unë tash po jetoj vetëm me gjysë zemre, nën. Pa ty nuk qenë ka interesant jeta. Pa ty nuk pas në qka tjetoj. Por jeta pa tjetër do të me vazhdu. Edhe pa ty do të me mësu me jetu. Por në vështërsi, se pjala nën ka humbë. Ma se kam nën askant, së nisam nën askujt. Kur t'i shët të tjerët, si do t'i përqafojnë në të veta, e unë do të mbushem plot me lot në sy. Ndoshta gëzohem që ata e përqafojnë, por në vete do të digjem si kur një qiri nga dal të vujt e të qajt në naime për ty. Allahu të bëkoft dhe të mëshiroft në parajs me gjenet në naime. Respekt nga vajza jote Erita. Kjo ishte.